Komisari për zgjerim i Bashkimit Evropian Johannes Hahn ka deklaruar se ka informacione se deputetët e famërorë të PMN-s, ata që dëshirojnë të mbështesin marrëveshjen me Greqinë, janë të kërcënuar. Këtë deklarat Hahn e ka dhënë për gazetën austriake Standard. Ai nga famërorë të PMN-ja kërkon të largohet nga, siç thotë, destruktiviteti dhe interesat e qytetarëve dhe shtetit t'i vendos mbi ato partijake. Partia do të mbajë përgjegjësinë e plot për mbylljen e dyerve të Bashkimit Evropian për Maqedoninë, nëse nuk kalon marrëveshja. Kjo është e papranueshme për një parti e cila thot se është pro-europiane dhe demokratike, tha Hahn. Ai shtoi se integrimi evropian për VMR-n deklarativisht është prioritet, por këtë duhet ta dëshmojnë me vepër, duke mbështetur marrëveshjen me Greqinë. Për eurokomisarin në referendumi ka qenë vetëm konsultativ dhe shumica e qytetarëve u deklaruan për. Ai thot se zgjedhjet e parakoshme parlamentare kanë në rrezikun e mosarritjes së afateve për marrëveshjen për emrin. Hahn shton se edhe zgjedhjet nuk janë garanci se do të sigurohen 2/3 e shumicës.